diasporë, malli për Kosovën, malli për Adhen, malli për pragun e shtëpisë, ato ku kam lind, ato ku kam kry shkollën fillore, ku kam luajtur fëmijë, e kështu me radhë. Elhamdulillah tash janë lehtësu rrugët e udhëtimit dhe po na vini shpesh, kështu që nuk është ai malli nashti shumë i madh që ka qenë dikur. Jo, ka kalu veç normal që malli për prente, nesër është plakën që kam plaka me gjallë, nesër është e fort, e kështu që normal që në merë bësh kismet vim. Inshallah. Çka mendon për temën që jam të trajtu? Çush e patët emrin? Bashkime. Bashkimi, po. Bashkim, çka mendon pse në Kosovë kaq shumë kemi divorce? Pse kaq shumë po ndahen çiftet? Këtë është puna problemi, ndoshta pak është krejt të xhelozia, se qëre për shembull ai ka dikush që në varet asaj ka ekonominë e mire, krejt gjendjen e mire, ndoshta i plen shoqës ma shumë se sa duhet. Po kur të shoqën, e ti thot burrit vetë qëre bre shoqja jam me qa ki ble burrit vetë të sene, pse të vetë burrit dhe ti mu s'po m'plejnë e sene. Edhe këto mujt lidhen një fare, mos ke shkuptimi në mjet burrit edhe grus. Po mendon tash, që shpe kuptojnë, po mendon që gratë janë xheloze, revoltohen, kërkojnë ma shumë edhe nisin të lashët, a? Po nuk janë krej shumica, po ndashta një pakis mundet me konë. Për mendim temin, po tash ndashta mundet me konë edhe diçka tjera, për shembull, ose vjera, ose muj shumë lidhen.